Kjo grua identifikua Arsila Vdije Buzheri, e njohur si administratore i një firme në Lazarat, akuzon se është dhunuar dhe është bërë për spital nga nipi bashkëshortit të saj Alfons Buzheri. Ky i fundit, një personazh problematik në raport me drejtësin dhe i dënuar për një sër veprash penale. Nga spitali Gjirokastrës, ku qëndron e shtruar, gruaja thot se u dhënua pasi gjeti në pronën e saj 35 vjeçarin me disa persona të tjerë duke i marrë materiale nga magazina. Ka qenë në burg? Po, ka qenë në burg. Sipas dëshmisë dhe pretendimeve të gruas, ata fillimisht kanë debatuar verbalisht e më pas Alfons Buzheri e ka dhënuar duke i shkaktuar plagë në trup. Të më nxesh rroba, të më ngris rroba, të më qelloj putë mundte me shqelma, me grushte. Siç konfirmon edhe vet Lavdije Buzheri, familja e saj është në konflikt me njerëzit e burit për çështje pronësie. Buri me thonë se ata kanë në total 27 urdhër mbrojtje, ndërsa konflikti mbetet i pasgjetur. Edhe jam administratori atje të kajo punë. Këta janë futur me forcë atje. Me forcë do me thonë jemi në proces gjyqësor me ta. Pasi është vënë në djeni, policia e Gjirokastrës mësohet se ka shoqëruar 35 vjeçarin Alfons Buzheri, por ky i fundit është lënë i lirë disa orë më pas. Policia ende nuk ka dhënë asnjë sqarim pse personi i akuzuar është lënë i lirë. Alfons Buzheri rezulton një person me të shkruar kriminale. Ai është arrestuar në vitin 2015, rreth 2 javë pas vrasjes së efektivit të policisë Ibrahim Basha në Lazarat. Pasi rezultonte person në kërkim i dënuar për çështje që lidhen me trafikun e drogës dhe ishte i dënuar në mungesë me 22 vite burgim për rrëmbim personi dhe torturë, por sipas burimeve, 35 vjeçari ka disa vite që ka dalë nga burgu.